Në mediet e shkruara, ju rral her ajo është cilësuar si zyrtarja më tërhecën e Ministrinë e Drejtësisë. As ky epitet nuk e ndaloj atë të ndryshoj tërsisht stilin e flokëve. Ajo e bëri këtë për veten, pa u ndikuar nga opinionet e të tjerëve. Fillimisht, e kumbu një transplant vitullave, edhe më ka pëlqy shumë. Më ndiqa e pisa si qelë më ropa, edhe kom shku i kom pri krej qelë, edhe jom kështu raskiron të shumë, edhe më ka pëlqy vitja shumë, edhe prej asoj dite ja kom njësë me pos shumë ofirta për reklama, kështu që po më pëlqen vitja shumë. Dija jem, nuk jom frymzu prej kërkujna, veç i dija jem kështu për qef. Ndërkaq, me shkujt duket se po e pëlqen gjithë një më shumë me flok të shkurtra. Nuk kom fujt kur në për televizion e veç krejt vëgjinis ma shkullore, po ju pëlqej gjështu. Shumë kom komplimente, shumë të mdoja që po duk na shumë mirë, po duk na si kjo, po duk na si ajo, s'pi përmeni me emna, po që fatë mirësisht, po ju pëlqej gjështu. Ndër tjera jo fletë edhe për vështërsi që duhet kaluar për të ndryshuar stilin e flokëve, të cilat nuk janë të lehta. Shto këto fakten që rrethje para gjykonin. Kam para gjyku prej ditës parë, më kanë shkru, kom pos mesajet pa fond, fatë mirësesh në në gëzaj shëndet të pjot, edhe jo mirë falim dirit zotit, kështë që mujnë me më para gjyku prapë. Po, stil jam nëse vazhdojnë me më pëlqy, unë e prapë kom venajt që kjo që shto që shë jam. Nuk më kam pengu heq fjallë të njerëzve, përshkak që e kom shënditin e plotë dhe jam mirë, falim dirit zotit, kështu që nuk më kam pengu absolutik heq. Po komin të kom pas për matë të ndryshme, me kancer, bënu e furt, pëllot, loj, kështu që fatë mirësisht na gratë jemi shumë të furta, edhe na duhet fatmirësisht, na duhet qështenim vetën mirë, qështenim vetën mirë edhe qështenim vetën komod, në përvetjeve një vetën mirë edhe i kom bu fjokt. Qaljë? Edhe ma letë diqysh për krytë senet. Drenusha mba në parukën për një arsye të veçantë, ndërsa vajze sa e Kenza po e pëlqen atë me këndryshim. Perikën po e mbaj, disa të mritën edhe pak flokët mi bu të bardha, si e mësu me flokët bardha gjithmonë, edhe kështu po do këtë vetja shumë e re si fmi. Vajza e me Kenza, unë i shkurtoj isha flokët, i kisha flokët diri qëto. Kur vesha, gjithë dit, i kisha një dit shkurta, një dit matë shkurta, edhe një anë para se mi pri flokët me bu transplantin, në vitula tha, nënë tha ti një dit ki me ardhë qelë, edhe i plëcu dëshira nëna i ardhë qelë të shpia. A i pëlqeva, po shumë i pëlqeva, edhe i pëlqeva qaqë shumë, sa që mytët të mbufët, edhe më thotë, nënën e kom matë bukurë në mbotë dhe qelë. Kisha mi utonë gjithmonë, mi ndjekë andrat e veta, edhe gjithmonë që ka ju pëlqen me bo, edhe mos mu kundë kompleksume, për që ka do që ju pëlqen. Duin mi prej flokë qelë, i prej flokë qelë, a para gjykojnë, as para gjykojnë, nuk është shumë e rëndësishme ajo punë.